Përshëndetje, përshëndetje të dashur miqtë e mi, përshëndetje të nderuar ndjekës. Ja ku po ritakohemi sërisht me mua Tiron Halilin për të ndarë bashkarisht me ju letrën e radhës. Këtë herë do të ndaloj tek një letër goxha emocionuese, tek një letër goxha të ndjerë, tek një letër goxha të dhimbshme ku nëna ia ka shkruar djalit të saj. Ndoshta nuk do ta lexosh kurrë këtë letër. Ndoshta do ta lexosh, por nuk do ta kuptosh menjëherë. Megjithatë, unë e shkruaj sepse ka gjëra që një nënë i mban në zemër për vite të tëra dhe vjen një ditë kur ato nuk mundeshin që të heshtnin më. Që nga dita kur erdhe në këtë botë, jeta ime ndryshoi përgjithmonë. Nuk kishte rëndësi se sa e lodhur isha, sa vështirësi kishim apo sa pak kishim ne në shtëpi. Për mua kishte rëndësi vetëm një gjë, që ti të ishe mirë. Çdo buzëqeshje e jotja më jepte forcën. Çdo lot i yti më dhëmbte më shumë se sa do të më dhëmbte po të ishte loti im. Të mbaja në krah dhe ëndërroja për ditën kur do të rriteshe. Mendoja se do të bëheshe një burrë i mirë, i ndershëm edhe me zemër të madhe. Nuk ëndërroja pasurinë apo famën për ty. Dëshiroja vetëm të ishe i lumtur dhe të mos harroje kurrë njerëzit që ty në të vërtetë të deshtën pa kushte. Kaluan vitet. Të pashë të hidhje hapat e parë. Të shkoje në shkollë. Të rrëzoheshe e të ngriheshe përsëri. Çdo sukses i yti ishte festa e ime. Çdo dështim i yti ishte një plagë që e ndjeja në shpirt edhe unë. Por sot, kur të shikoj, më duket sikur mes nesh është ngritur një mur goxha i madh. Një mur që nuk e di kush e ndërtoi dhe kur u bë kaq shumë i lartë. Nuk të kërkoj të më telefonosh çdo orë në asnjë moment. Nuk të kërkoj të jesh pranë meje çdo ditë. E di që je rritur. E di që ke jetën tënde, përgjegjësitë e tua edhe ëndrrat e tua. Kjo është rruga e jetës. Por ajo që më dhëmb është kur ndjej se nuk ka më vend për mua në zemrën tënde. Kur kalojnë ditë të tëra pa një pyetje të vetme, si je, oj nënë? Kur e kuptoj se njerëz të tjerë dinë më shumë për jetën tënde sesa unë, kur pres një telefonatë që nuk vjen, kur shoh ekranin e telefonit dhe shpresoj që emri yt të shfaqet, por ai mbetet bosh, nuk është krenaria ajo që më dhëmb, por është mungesa jote. Ndoshta nuk e kupton, por një nënë nuk pushon kurrë së qenuri nënë. Edhe kur fëmija bëhet burrë, në zemrën e saj ai mbetet ai djalë i vogël që vraponte drejt saj për një përqafim. Ndonjëherë pyes veten nëse kam gabuar diku, nëse kam qenë shumë e rreptë ose shumë mbrojtëse. Nëse ka fjalë që të kanë lënduar dhe nuk i kam kuptuar, nëse kam kam bërë gabime që sot të kanë larguar nga unë. Nëse po, më vjen keq. Asnjë nënë nuk është e përsosur. Edhe unë kam gabuar, kam marrë vendime të gabuara, kam folur kur duhej që të heshtja dhe kam heshtur kur duhej që të flisja. Por një gjë në këtë mes nuk ka ndryshuar kurrë. Dashuria ime për ty. Ajo nuk u zvogëlua asnjëherë. Edhe kur nuk ishim dakord, edhe kur u zemërove me mua, edhe kur u largove. Edhe kur ndjeva se nuk më doje më asnjëherë. Sepse dashuria e një nëne nuk matet me sjelljen e fëmijës. Ajo thjesht ekziston. Kam kaluar net pa gjumë duke menduar nëse ke ngrënë, nëse je mirë, nëse ke ndonjë hall që nuk ma tregon. Kam bërë lutje në heshtje që Zoti të të ruajë nga çdo e keqe. Ti ndoshta nuk i di këto, ndoshta nuk do t'i dish kurrë, por kjo nuk ka rëndësi. Mjafton që ti të jesh mirë. E megjithatë ka ditë kur zemra ime thyhet përgjithmonë. Kur shoh se buzëqesh me të tjerët, por për mua nuk ke më kohë, kur dëgjoj se ke qenë pranë shumë njerëzve por nuk ke gjetur disa minuta për të më pyetur se si jam, kur ndjej se jam bërë një kujtim i largët në jetën tënde, nuk dua më që të jem barrë. Nuk dua të të bëj që të ndihesh fajtor. Dua vetëm të dish se pas çdo heshtjen time fshihet një mall i madh. Pas çdo jam mirë fshihet një zemër që të pret. Pas çdo buzëqeshje fshihet një nënë që do ta përqafonte përsëri djalin e saj. Jeta kalon shumë shpejt. Sot jemi këtu, e nesër askush nuk e di. Mos e lër kohën të të marrë njerëzit që të kanë dashur pa kushte. Mos prit që mungesa të të mësojë vlerën e pranisë tënde. Mos prit që një ditë do të kërkosh zërin tim dhe të mos më dëgjosh më. Sepse ka dhimbje që nuk shërohen kurrë dhe ka fjalë që mbeten përgjithmonë të pathëna.